Përshëndetje shikues, unë jam Agnesa Vitia. Materialet tona mund t'i ndiqni edhe në kanalin sot në YouTube. Mos harroni, klikoni butonin subscribe. I vendosur në të dyja anët e lumit Morava e Binqës, me majle stolisur për rreth, fshati Uglar gjendet 5 km larg qendrës së Gjilanit. Reljevi malor i përshtatshëm gjeografikisht bën që blegtoria në këtë fshat të jetë ndër fushat më të zhvilluara. Uglari ka rreth 2000 banor. Më i moshuari ndër ta është Qamil Murtezi, i cili dikur ka qenë mësues në shkollën e fshatit. E tani, se cilën ditë të ti, si dashamir i malit, e kalon duke punuar në oborin e shtëpis dhe duke frekuentuar shpesh malet. Thot se sfidat e së kaluarës e kanë mësuar të bëj se cilën pun që jeta në fshatit dikton. Murtezi, i lidhur shumë me natyrën e sidomos me vendlindjen e ti, e kujton të kaluarën me shumë nostalgji. Kemi ardhë këtu në fshatin Uglar të komunës së Gjilanit, një fshat mjaft i bukur, i vendosur mes dy kodrash e me një lum i cili kalon përmes. E unë tash jam duke e pa një zotëri të moshuar, e do të shkojmë se ta pyesim ndoshta ai ka për na treguar për historinë e këtij fshati, si është përditshmëria e si ka qenë e kaluara në këtë fshat. Përshëndetje. Një dita mirë se jeni. E mirë se ju kemi gjetë, unë jom Gonxhe Konjufca prej emisionit sot në Koha Vizion, apo na prezantohen edhe jo? Shod pak me fasi, po që unë me pëmina me përdiqëmëri. Pytja ishte prezentimi, quhem Qamil Murtezi. Zoti Qamil, këto drut për çka po i bëni gati? Po, si zakonisht, për dhimër, për nxerje. E pesho edhe bicikletën këtu? Po, supozoj që është e juja, po duhem t'ju pyes që a e përdorni, a udhtoni me bicikletë? Ati ishte sopata, që më gati për dhe të shmëri, po jo profesion. Bicikletën e kam pjesë jetës, nuk mundën për të. A keni vozit gjithë bicikletën, apo keni pas vetura, mjetet ndryshme transporte? Vite 63, si në të nëtë shkollës mesme, nuk kam qenë ba bicikletë korë. Në të kaluarën, me që e përmendët të kaluarën, qëka keni qenë me profesion? Kam punosin në sëndonjë mësojës. Tash po mereni me aktivitetet të ndryshme, ju gjetëm duke i bëgati drut për nevojat e juja për ngrohje, edhe nga të regu që vozit një bicikletën, e atje lartë jam duke i po dru në sasimët madhe. Nisemi atje, të regona për qëka i ke punosin. Si vuara në shumë mende, por që mos më edhe bati hava, mu aktivizu në dikon. Këto, më falë që ju ndërpreva, këto drut, a i keni marë prej malit, a është toke juja pyjet e juja ku i meni drut? Pro në private edhe fatë basisht i baje vetë, nuk paguaj. Veti të presë, veti nga kënë traktor, veti të baje shargjë kërgjo. Gjitha aktivitetet i bëni veta? Po. A na të regoni ma shumë që shosh për diqëmëria, qka bëni, qësa shumë e doni natyrën, me qënë se natyra është një pjesë e madhe e fshatit Uglar? Po, ndëgjo natyra... Për gjithë kënë është të quaj maj madhe mjek për shëndet. Natyre e hapër, pyët, livagë dhe të arat. Jënë pas avëndës ule për shëndet një njerjut. Në treguat më herët që keni qenë mësim dhëns edhe foljëm pak për të kaluarën, a të kujtojë ndo një njarje, ndo një rast, para se me u pensionuë me pas tash aktivitetet shumë ta? Po ndëgjua, ka shumë veçanta, po një është e hidhërë. Erë një kohë që, po thamë fatë kësisht, se une të une e përdoj shprejën mësus dhe pësus, e pësime ku pësan. E erë ndo që të pësohen, fatë kësisht po themë. Qa e ndryshim ka qenë shumë i madhë, vitet e 90, pas vitet e 90. Mujë në hëngjim në si në një shumë njërës me njërë partijake, mos thimat i pari. Jom duke i ndëgju disa shpend aty, a nga të regoni, a është pjesë e juja dhe aty, a nga të regoni qëfar lojt shpendve janë? Ka për që të dhe një kushëri imi, a i punon në përëndin në Zvicër, po që i kalon këto, e unë kujdesim nga njerë, i kujdesim i ndimu, mi e qitën buke, drithë. A mundemi me shkumi pa? Mundemi pëse, ja.
Çfarë kofshë tjera keni këtu që i mbani, edhe me çfarë aktivitete tjera merreni përveç prerjes druve e kujdesjen ndaj disa shpendve nëse nuk po gaboj? Po edhe pse i thash, profesion ka qenë mësimdhënia, mësuesia, unë merre me shumë punë, po jo punësia, jo punë liga, punë të mira. Kur pas tas kam qenë, kur pas tas nuk kam qenë, e këtu, thuja se mu ka imponu, se kom pasë mi shumë, u deshë mu me shumë gjëra që mi u hroku që për shkobin. A është këtu tereni për shtatë shumë për me rritë kafsh e shpend? Po, për kafsh e shpend, thuja se nuk ka vajnë matë mirë. Për qëfar arsye është ka që për shtatë shumë, a nga tregoni? Ka lëndina, ka shumë pyje, për atë arsye. Ka shumë ujvo, proje ka shumë, proje s'ka një qëmi, lume dheqen, andar është edhe për shtatë në për shtatë. E këto shpendët që po ndëgjojmë na, qëfar lojtë shpendëve janë? Por edhe pse kam qenë mësimdhënje, pula, mbonë, kërësine, nuk është dija atë termë shqipa pa jo, fazona e thujnë, nuk është dija në terminologjin shqipa pa shfa, por një kojshi, këto i manë, e ka familjen për ndimë, po që mirë që i mbonë. A po kujdesen e jo për to ndo një herë se e përmendët? Po ndëgjo, fundja, të kënë kuna kënë kjo shpes, këtë në mu Ju të ju a jata kene kofsh e shpend? Po, këtëri vuën kam pas e dimit prej që të prej ka funi dhe troj dhe në shkort i hjeki se nuk o vend për shtatë që më dhe një fëtat e 3-4 mu i hjeki dhe sërrit në pranverë i ma 3-4 i ma sërrisht. Na të regua që jeni një adhurus i madhi natyres e adhurimi ndaj kofshve vjen bashk me adhurimi ndaj natyres? Përësinja është Për përësia e fundit dhe mjekë dhe është, gjithë njëzë sinqertë, duhe një natyren. Natyra që pasë avë nësush, natyra e hapur, ikë një mënda këtër murëve. E për çka ju jeni ju falenderus natyres, në mënyrë specifike nëse mundeni me nga tregu? Shëm një shemë shumë thjeshtë që për ju është që di, kër kam qenë moshën 12 qare, që dore kom posë plët në i qujmë lirë, tha. Ndëgjoha për dikuj që me monjë lëngë, në zgavër të blirit, shërohet. Unë në atë kohë, dhe atë që në tyje, kom shku edhe në e thëmë zgavër, vrimi blinit. Kom marë ujë, e kom mytë dorën, qa që kom bërë shtik vjetë, kom marë gjumë atë, në më në gjesë, shumë pësën që i për e thëmë parana, ishin hufë gjurësët, dhe mënë që natyra, barë i mjetë për natyres, barëna, pëse që më barëna, se mërë natyres, nuk mërë në mënda përstëpijës. A tash të flasim pak edhe për fshatin për gjithësi, duke e cur këndej nëse mundesh me nga të regu pak me orientime. Qka është e veçant e fshatit u glarë, qka ka qenë ose qka vazhdo në tjetë? E veçant vashë në kohët e shkuara, po prapër dhe 60-ta, kemi qenë fshatë, më të apëdoj të në mbratë për vetëri, kemi qenë fshatë shumë me kushte ekstreme, me kushte o pa kushte, qëtë pa kushte. Falë zotit, ikën pjesa mua në përëndime, thash nuk jemi keqë, a ndryshim është shumë i malë. Sa që jemi shumë për ndrull diasporës, atyre që përën jashtë në Gjermaninë, në Zvicërë, në kanë dimë shumë. Merita të mëdha për zhvillimin e fshatit Uglar kanë mërgjimtarët, që u detyruan të lënë vendlindjen e tyre, por që nuk e harruan atë. Puna e tyre nga larkë që tejet frytëdhënëse në lulëzimin e fshatit. Shikues të dashur, për më shumë video si kjo, regjistrohuni në kanalin sot në YouTube.